Përshëndetje qika, po shpresoj që jeni mirë. Unë u bona gati, edhe kena me shku në katon. Nuk ka dasëm, po unë sa herë të vi veshi di mija ku që kemi nejt. Në herë ndodhë edhe që jo, po më përgjithsi po. E hajde ne pi veshim bashkë. Ky është looku. Grimi. Edhe flokt. Edhe këtë grim, edhe këto flokt janë bone prej kunatave të mija. Që në dhjetor e hapin lokalin, edhe jo ju presin. Dimijat i veshëm, edhe shortën, është me vesh krejt jelekun. Komplet veshja është prej butikut Qefikja. Kush më njeh, e din që unë gjithmonë këtu i kom marrë veshjet. Shortja del këtu. Edhe hap jelekun qështu. Edhe kollani, ndoket u kanë kështu të poshtë kollani. Dhe që ta shoh ku i kam në mshilë. Edhe qështu që tregoj edhe një herë se që duket. Edhe po shkoj për qes arin. A shkoj i gati, jo kjo është i shkurti. A është i gati, moj. Po. Këto e qes pak më nalt. Ups. Më një qitë për pak më poshtë. Jo, ta më është. Më do të që është më. Qështu? Mrapsht. I rahatova, barkin qështu. Edhe po qes unaza. Qëto me gurë e kanë një problem që dyjat me një vend nuk po bojnë. Qështu, qëto ku mu me qitë. E hiqi qëto, jo po qes që të madhen qëto, qështu, edhe qëto, ku me lanë tash këto, edhe këto. Prit ta provoj që kja bën gisht madh, po, që kjo qëto, okej, edhe, një, po me metë, di me qitë qëto, qështu, tash pi qes vath, qëto më pëlqejnë tepër shumë. Pi qes, po s'po muj me qitë. Edhe vath i qita, o të sa po më pëlqen fytyra. Jo që është kunata e më, për një me më ka shkri. Hapja e lokalit ka më bo në dhjetor, saktësisht datën nuk e di. Mirë, po për Instagram ju postoj edhe shene kush të keni qef me bo termin, dhe me thonë startojmë prej dhjetorit. Edhe lokali është Jeta e Re, kush e din shkollën Haxhi Stola ku është, janë 100 metra ma poshtë. Edhe qëto i qita, orën nuk e pasna, që është do të me marrë. Edhe me tregu një orë ma hargjujt mërgimi para se më njësë të mbërëk. Qes edhe qëto, kam edhe lirën për qafë, po s'po di qysh me qitë të që kjo, ose qes në një qafore tjetë, hajtë s'ko lidhje. Këta po qes dhe qështu. Okej. Aua. Qaforja, zinxhiri, putlia, të marrë dhe në zinxhir edhe për qes e lirën, e gëzoni është të kërhat, nuk e djeli të e një. Edhe për marrë edhe një çantë me veti, nuk po dja me marrë qëto gold, qështu. A me marrë që të bardhën. Gold, për menin tem gold. Me qesësh edhe lirën, edhe besoj që jemi gati. Përshëndetje qika, po shpresoj që jeni mirë. Unë u bona gati, edhe kena me shku në katon. Nuk ka dasëm, po unë sa herë të vi veshi di mija ku që kemi nejt. Në herë ndodhë edhe që jo, po më përgjithsi po. E hajde ne pi veshim bashkë. Ky është looku. Grimi. Edhe flokt. Edhe këtë grim, edhe këto flokët janë bone prej kunatave të mija. Që në dhjetor e hapin lokalin, edhe ju mirëpresim. Dimijat i vesha, edhe shortet, është me vesh krejt jelekun. Komplet veshja është prej butikut Shefike. Kush më njeh e din që unë gjithmonë këtu i kom marrë veshjet. Shortja del këtu. Edhe hap jelekun qështu. Edhe kollani, më doket u kanë kështu të poshtë kollani. Që ta shoh ku i kam me mshel. Edhe qështu Që tregoj edhe një herë se që po duket. Edhe po shkoj po qes arin. A shkoj gati, jo kjo është i shkurti. A është i gati maj. Po. Këto e qes pak më nalt. Ops. Më një qitë kam pak më poshtë. Jo, tamam është. Më duket që është tamam. Qështu. Mrapsht. I rahatova, barkin qështu. Edhe po qes unaza. Qëto me gurë kanë një problem që dyjat me një vend nuk po bojnë. Qështu, qëto ku muj me qitë. E hiqi qëto, jo të qes që të madhen qëto, qështu, edhe qëto, ku me lanë tash këto, edhe këto. Prit ta provoj që kja bën gisht madh, po, që kjo qëto, okej. Edhe një, po me met, di me qitë qëto. Qështu? Tash po i qes vath. Qëto më pëlqejnë tepër shumë. I qes, po s'po muj me qitë. Edhe vath i qita. O zot sa po më pëlqen fytyra. Jo që është kunata jeme, o për një me më ka shkri. E, hapja e lokalit ka me u bo në dhjetor, saktësisht datën nuk e di. Mirë, po për Instagram ju postoj edhe sheni kush të keni qef me bo termin, domethonë startojmë prej dhjetorit. Edhe lokali është Jeta e Re. Kush e din shkollën Haxhi Stola ku është? Janë 100 metra ma poshtë. Edhe qëto i qita. Orën nuk e pasna, që është do të marrë. Edhe me tregu një orë, ma hargjujt mërgimi para se më njësë të mbërëk. Qes edhe qëto, kam edhe lirën për qafë, po s'po di qysh me qitë të që kjo, ose qes me një qafore tjetër, hajtë s'ka lidhje. Këta po qes dhe qështu. Okej. Aua. Qaforja, zinxhiri, putlia, të marrë dhe në zinxhir edhe po qes lirën, e gëzoni është tu kërhat nuk e djeli të e një. Edhe me marrë edhe një çantë me veti, nuk po dja me marrë qëto gold, qështu. A me marrë që të bardha Gold, për menin tem gold. Me qesësh edhe lirën. Edhe besoj që jemi gati.